Peshkopata e Foinikes dhe Bazilika Paleokristiane e saj. Gjatë periudës antike, Foinike konsiderohej si kryeqendra e Kaunisë dhe një prej qyteteve më të rëndësishme të shtetit Epirit, e cila gjatë viteve 234 para Krishtit deri në vitin 167 pas Krishtit do të shërbente dhe si kryeqyteti lidhjes epirote. Rënohet e saj të shpërndara me një kodër me largësi 290 metra ndodhen pranë Finiqit të sotëm, në largësi 9 km nga Saranda. Si qytet, Foinike funksionoi nga shekulli i 5 para Krishtit deri në mesjetën e hershme dhe në kohën e shkëlqimit të saj, kishte një sipërfaqe prej 57 hektarësh, mure rrethuese me gjatësi 5 km, si dhe akropol, tempuj, teatr, gjimnaz, ndërtime me karakter publik dhe privat, nekropol, monedh e të tjera. Si pjesë e shtetit të Epirit, Foinike do të luante një rol të rëndësishëm në shumë ngjarje të kohës, të cilat gjejnë një pasqyrim të gjerë në tekstet autorëve antik. Pas viteve 167 pas Krishtit, ajo do të përfshihej në organizimin e brendshëm të shtetit të Romës, kurse me reformën administrative të Dioklecianit në fund të shekullit të 3 do të bëhej pjesë e provincës së Epirit të Vjetër. Qyteti i Finiqit, Polibi e përmend si më të fuqishëm, më i fortifikuar, më të fortifikuar, edhe më i pasur. Më i pasur i gjithë Epirit. I gjithë Epirit, derisa ilirët e fillimin me Teutën edhe me Hedhmeshkëdiakin përpiqen, e sulmojnë, e pushtojnë, marrin bie farikisht edhe Epirit, dorëzohet edhe Epirit, ose të ndodhi lufta parë iliro farikisht romake. Ashtu. Edhe ajo që është e rëndësishme, ky qytet Alil ka kaluar nga fiset Kaun, kur akoma ishte vendorët. Pastaj rrëzohet në mënyrë përfundimtare mbretëria, po themi imperatoria e fundit e Epiros, Diademe, mbyllet historikisht edhe Finiqi bëhet si kryeqytet i ri. I realitetit të ri që krijohet në, po themi, lidhjes së tyre me Epirin. Përveç saj, është një qytet që ka shumë ndryshim deri në kohën e Romës, deri kohën që intereson periudhat. Unë doja të theksoja se zbulimin e parë arkeologjik në 1925-26 i ka krijuar misioni arkeologjik italian me në krijet të mirë njohurin Ugolini. Po. Dhe pastaj nga arkeologjia shqiptare me profesor Budinën. Po, që është rëndësishme. Dhe pikrisht jo pa qëllim në erdhëm të këto dy bloqe si pas profesor Budinës, është bindë se të jetë një nga portat hyrëse në këtë qytet dhe për të reguar dhe madhësin e bloqeve të gurve që arrinë deri në 35 tonë se cili. Po. Tamam në bloqe gurës ciklopik. Ciklopikën. Për këto është dallueshëm për të gjithë Mesdheun, jo vetëm në botën ilire dhe atë epirote. Po, epirote, ose Helene, po. Po, doja të thosha që me kalimin e viteve duhen që edhe të shikohet ky realitet ku të shtihet para shekullit 5, fillesa e jetës. Budina kishte zbuluar rastësisht në Akropol këtu një që kanë sopat prej guri. A i tregonte periudën? Periudën. Ashtu. Por tani më duhen gjetur elementë të tjerë nga faqet e brendshme të mureve fortifikuese, se ato janë të gjata 1 km e gjysmë. Po, është një akropol shumë i madh. Nga më të mëdhenj. Pastaj fillojnë këto periudhat e tjera, rënja 551-shi me sulmet e generalit Delva, pjesë përbërëse e Totilës. Po. Dhe rilini një qytet pas shpinës tonë që është Delvina e Ardhshme. Si një rrugkalim i rëndësishëm dhe qendër urbane, Foinike do të luante një rol të rëndësishëm për rajonin edhe gjatë antikitetit të vonë. Sipas Gudës së Hieroklitit të viteve 527-528, një manual i udhëtimi për nëmbunësit perandorak, ajo do të ishte një ndër 12 qytetet kryesore të Epirit të Vjetër. Po kështu, Foinike do të ishte një nga qytetet e rindërtuara nga Justiniani në shekullin e 6, për të cilin biografi i tij, Prokopi i Qesares, na jep edhe një shpjegim të thellësishëm. Si qytet me rëndësi të veçantë, ajo do të shndërrohej dhe në një prej qendrave të krishterimit të hershëm në këtë rajon. Një fakt të tillë e dëshmojnë aktivitetet e gjera që do të zhvillonin peshkopët e saj në shekullin e 5 dhe 6.
Dokumentet historike tregojnë pjesëmarrjen e peshkopit Peregrini në sinodin ekumenik të Efesit në vitin 431 dhe të Kalqedonit në vitin 451. Një tjetër peshkop, Valeriani, përmendet në letrën e Papa Leonit të parë në vitin 458 pas Krishtit, ndërsa peshkopi Filip në letrën e Papës Hormistas në vitin 516. Pikrisht, ligji nxjerr nga perandori Zenon, vitet 474-475, ku çdo qytet të ketë me çdo kusht një peshkop të vetin, gjen pasqyrimin më të mirë në këtë zonë ku përveç Fojnikës, peshkopata të tjera ndaheshin edhe në Ankiazmin, Butrintin dhe Adrianopolin fqinj. Si duket, kjo peshkopat funksionoi deri në mesin e shekullit të 6, kur do të merrte goditje nga një sër faktorësh fizik dhe human që nisën me murtajen në vitin 540. Ajo u pasua nga inkursioni i gotëve të drejtuar nga Totila në vitin 551, i cili plaçkiti dhe shkatroi disa prej qyteteve të provincës së Epirit të Vjetër. Ndërkohë që një tjetër val shkatrimesh sollën edhe inkursione slave të viteve 586-587. Kështu qyteti braktiset dhe shndërrohet gradualisht në një vend banim të thjeshtë rural dhe bashkë me të humbe dhe shkëlqimi monumenteve të kultit, prej të cilave do të ishte edhe bazilika paleokristiane. Një fakt të tillë e tregon zhvendosja e Selis nga peshkopi Eustath në vitin 568 drejt Mesopotamit, të cilën e ndeshi me emrin e ri peshkopata e Fojnikës dhe Mesopotamit. Por dëshmitë e zhvillimit të kësaj zone janë edhe rënojat e kompleksit kishtar të Fojnikës, për të cilat arkeologët mendojnë se kanë shërbyer si qendra të dikurshme peshkopale. Rënojat e këtyre objekteve u zbuluan fillimisht nga Luigi Ugolini gjatë grimimeve arkeologjike të zhvilluara në vitet 1926-1927. Pas një periudhe të gjatë kohore, do të ishin arkeologët e misionit arkeologjik italo-shqiptar Sandro De Maria dhe Marco Podini, në drejtimin e të cilëve bazilika e Fojnikës do të zbulohej plotësisht gjatë viteve 2006 dhe 2007. Ndërkohë që disa vite më parë, ky mision kishte realizuar njëkohësisht edhe studimin dhe restaurimin e baptisterit që ndodhej në pjesën veriore të saj. Kjo godinë që përkiste gjatë antikitetit një tempulli do të quhej prej Ugolinit si Thesarus Thesar dhe gjatë periudhës bizantine do të shndrohej në baptister. Gjatë grimimeve të bazilikës u konstatuan dëmtime të mëdha për shkak të shkatrimeve të kohës, përfshirë dhe ndërtimin e bunkerve gjatë viteve të komunizmit. Dhe njëkohësisht këtu ka të paktën deri tani dy elementë përbërës ose dy kisha që pasuan që nga shekulli 6 pas Krishtit e në vazhdimësi në zbulimet e fundit njëra prej tyre. Njëra prej tyre, dhe shërëndësishme se njëra prej tyre është fatikisht bazilika, janë ndërtuar fiks në pikën e Akropolis që të duket tamam, dhe tregon vazhdimsinë. Gjetur me Thesarius, një nga godinat më të rëndësishme të Akropolit. Dhe ajo është pika më, po themi, dominante, që pika më lartë. Me lartë, se po ta vëjmë re, këtu jemi tamam për balë kanalit Korfuzit. Sot kemi një fush, po atëherë ka qenë një kënerë. Pjesë kënëtore. Pjesë kënëtore, dhe kështu kuptojnë më mirë, kur kemi edhe nga burimet antikitetit që në thujnë, a erë dhe manje, që sot i themi anje të largë edhe do dhimë ushtrinë dhe këtu. Edhe plus edhe kontrollojnë që gjithë zonën, edhe shpika dominuese e rrugëve kryesore, vetëm nga me tregtare me anë. Si arterë MNZ që fillon që nga Antigonea përballë Gjirokastrës. Po, rruga e Bregut të Detit. Po, që na vjen pastaj drejt Nikopolit. Edhe pranaj edhe është një nga qytetet që ne kemi më të pasur për trashëgiminë po, kulturore edhe fetare. Tani ajo që na intereson më shumë, na intereson është deri tani, deri në këtë po themi deri në 2024, duke parashtruar edhe zbulimet e reja se ato janë akoma duke parë se janë të rezultatet, ç'a është zbuluar në qytetin e Hefinici. Deri para 3 vjetësh, afërsisht 3-4 vjetësh, këtu ishin 5 pjesë përbërëse të rëndësishme që janë zbuluar kryesisht para 1990-s, fillonin, por me ardhjen e misionit arkeologjik italian Universitetit të Bolonjës, me bashkëdrejtuese shqiptare Shpresa Gjongeca dhe atë italian profesori De Maria, i shtohen këtyre 5 objekteve të rëndësishme. Më kryesori, mendoj unë, ishte ai i teatrit, i cili është nga më të mëdhenjt me kapacitet deri në 16,000 vende. Së dyti Thesariusi, së treti është banesa me 2 peristila, në pjesën më perëndimore, dhe pastaj vargojnë kisha e shekullit të 6 ose më mirë bazilika. Pastaj dy të tjera shtesat janë përveç mureve rrethuese edhe banesat romake në faqen perëndimore të Akropolit, si edhe element të tjerë përbërës që sapo janë cunguar
në sipërfaqe edhe që vazhdojnë gërmimet dhe me misionin arkeologjik italian dhe atë shqiptar në bashkëveprim. Po, sot mund të themi është edhe zbulimi historias që ka po, që ka dhe që ka qyteti, përmend dhe shpinën e Prishtinës që mendohet që ku mund të qenë vendi ku është firmosur paqja. Disa japin mendimin që në pjesën jugore është tregu. Po, i qytetit. I qytetit. Lusja dhe ku është dhënë firma fashme po, midis Filipit V të Macedonisë dhe edhe Romës po, për paqen midis. Një nga dhomat e një nga dhomat e Prishtinës. Që ruan akoma atë afreskën ose më mirë lyerjen në shuvatimin me ngjyrë rozë. Rozë që është karakteristikë e mosit. Po, shikojmë se si ishin. To janë shumë të veçanta që e bëjnë tam një kryeqendër të të gjithë epirit, të kaonëve, të molosëve dhe thesprotëve. Po, si pas studiuesit Aleksandr Meksi, Bazilika e Fojnikës është ndërtuar në mesin e shekullit të 6 në të njëtën kohë me baptiseri. Ndërsa për arkeologët Sandro De Maria dhe Marco Podini, kjo bazilikë së bashku me baptiseri dhe u borin midis tyre, i takojnë fundit të shekullit të 5 fillimit të shekullit të 6. Në bazë të studimeve, rezulton se kjo bazilikë trenefshe dhe me transept rrethor kishte një gjatësi prej 26.30 metra. Gjatë kohës kur u ndërtua, ajo përbëhej nga naosi apsida narteksi një ambient ndihmës ngjitur me të, si dhe një portik i hapur në anën veriore. Naosi që përbënte pjesën kryesore të saj ndahej në tre nefe nëpërmjet kolonave apo pilastrave, kurse ikonostasi përbëhej nga pllaka të gdhendura guri. Më pas, Bazilika Fenikes do të kalonte disa faza të tjera ndërhyrjesh dhe rikonstruksionesh. Kështu gjatë periudhës nga fundi i shekullit të 6, gjysma e parë e shekullit të 7 në pjesën veriore të transeptit u ndërtua një tjetër vask pagëzimi në formë kryqi. Kjo ndoshta për shkak të braktisjes së baptisterit të dikurshëm dhe shndërrimit të tij dhe hapësirës së oborrit në vend varrimi. Një gjë e tillë shpjegohet me sulmet e dhunshme, të cilat shkaktuan një krizë të sistemit ekonomik dhe shoqëror, që solli një tkurje të objekteve dhe komplekseve të mëdha kishtare. Këtë dëshmon dhe Golini, i cili gjatë gërmimeve të kryera në baptister gjeti gjurmë të shumta djegjesh. Këto ngjarje të dhunshme do të sillnin edhe rënien përfundimtare dhe braktisjen e qytetit të Fojnikës. Nuk dihet se ç'ndodhi më tej me bazilikën gjatë kohës së shekullit të 7 deri në 13, e cila për arkeologët Sandro De Maria dhe Marco Podini konsiderohet si një periudhë historike e errët. Por nuk përjashtohet edhe hipoteza për një konstruksion të mundshëm të saj gjatë periudhës së mesjetës së vonë, e ngjashme me ato të bazilikave fqinje, apo mendimi i shprehur nga Golini për një ndërtim të shekullit të 11. Vetëm pas shekullit të 13, bazilika duke se është rënuar plotësisht dhe në pjesën lindore të nefit qendror, do të ndërtojë një paraklis i vogël në shërbim të varrezës që funksiononte qysh më parë. Por edhe ky objekt i vogël kulti do të braktisej diku në shekullin e 15, fakt që dëshmohet nga gjetja e monedhave të kësaj kohe. Ndërkohë tashmë gjithçka kishte përfunduar nga qyteti dhe kompleksi kishtar i dikurshëm. Në regjistrin osman të viteve 1431-1432, ata e ndeshim si një fshat të vogël me emrin Finiq, që i përkiste vilajetit të Vajonetës dhe kishte gjithsej 56 shtëpi. Tani, nga hyrja e qytetit, përmendëm se cilat ishin fazat e historisë së qytetit, kërmimin, monumentet, faktikisht struktura tash jemi futur mbrenda, ajo që është kjo akropoli me vërtet gjatë. Edhe për ato që intereson, këtu kemi të njëjtën nga dëshmitë të periudhës krishtere. Kemi mundësi të shikojmë ato që thjesht mund të themi kishat, që vërtetojnë trashëgimin e kultit edhe përapja e fesë faktikisht krishtere. Besimin e banorëve. Edhe që kishin banorë, sepse kjo vërteton që edhe faktikisht Finiqi nuk është se u zhduk si shumica e qyteteve. Përfundimisht jo. Jo. Pati akoma një fas tjetër të jetës saj, të lundrimit saj, minimalisht deri në shekullin 15 deri sot që po jetojmë faktikisht. Edhe kjo është një nga dëshmitë që mund të shikojmë tamam të kishave, jo vetëm pyllës mesjetare, po fazat e ndryshme që fillojnë me strukturat e antikitetit deri pyllën vjetit vonë, deri faktikisht mesjetës. Kemi mundësi të dallojmë edhe kolonat ose po themi elementët në formë kryqi. Plus edhe ajo që është qendra, faktikisht naosi edhe salla qendrore. Po, edhe apsida përfundimtare që në anën perëndimore. Në anën faktikisht perëndimore. Edhe këto janë një nga pikat, një nga elementet që vërtetojnë që në këtë zonë besimi kur fillon edhe parapet feja faktikisht krishtere, parapet edhe në qytetin e Finiqit. E këto edhe për mua janë pjesë përbërëse të vazhdimësisë së jetës së banorëve të Fojnikës. Dhe del struktura e qartë për mendimin tim të sallës qendrore ose naosit, po, ku është në krahun tonë të djathtë, si dhe në dy pjesët përbërëse ose nefet. Njëra pozicionon në anën e majtë dhe tjetra në djathtin, dhe aq bukur duket dhe në pjesën fundore në anën perëndimore edhe apsida. Dhe për këtë
dalojmë jo vetëm ndërtimet e kohës me llaçin e bollshëm, njëkohësisht por edhe element që janë marrë bloqet e gurve, ndoshta të një banese të antikitetit këtu në krah, dhe janë vendosur në murim. Në murim, po. Ne, kjo është shpesh e njohur që janë bërë ndërtime të fazave pasardëse, që gjendet edhe në Butrin, dhe në qytetet e tjera antike të vendit tonë. Po, po, është një nga, kjo është një nga fazat, se atëre kështu ishte vazhdimësia, transmetonte edhe elementet e ndërtimit. Ndryshimi, stoaja që ndërtohet, transformohet edhe një kish, edhe... Tjetër dhe keramika, mendoj që është e shumë lojshme, të mund të gjithë keramik edhe, si që pa më parë, edhe të periudhës antikitetit, të lirë me vernik të zi. Zi, po. Ishte edhe keramik tjetër të hollë, ose të... Sigillatën po, edhe pamë. Sigillata. Dhe të asaj në vazhdimësi të periudhës mesjetare. Mesjetare. Po nuk mungojnë pra, edhe asë ceramika e enëve të përdorimi për ditëshëm, por asë edhe fragmente tullash. Tullash, po që është ajo. Edhe për mërtim, po edhe të fragmentuara në pjesë të ndryshme të kishës. Po që është shumë e rëndësishme se na ndihmon edhe për të për të patur një datim, një datim të praf, më të saktë si edhe materiali i përdorur, që është shpeshherë duhet kemi parasysh, nuk është se u përdor të material cilësor, por ajo që ishte në dispozicion, u fatikisht u ripërdorte edhe dhe se mendoj se këto vitet e fundit përbëjnë dhe këtë prurje që nuk ishte para 5 vjetësh. Po. Një nga prurjet e reja, viteve të fundit, është dhe kjo kishë. Kjo është një nga bazilikat, po themi, që vërteton tamam, që nga shekulli 5-6 faktikisht për hapjen e krishtimit në për zonat e jugut, ose mos në një zonë si Finiqi, si Fojnike, se kjo është emri i Mirfilltës, i Mirfilltës, i qytetit. Mos harrojmë se këtu kemi edhe Butrintin, që ka qenë një qendër peshkopal. Peshkopali që është e rëndësishëm. Po kjo bazilikë ndërtohet fix te pika më e lartë që Akropolit. Akropolit. Të Fojnikës. Të Fojnikës. Edhe këtu ne mund të shikojmë jo vetëm përdorimin, tu kemi edhe fatikisht atë që mund të fillim. Fatikisht thesaurin, se mund kemi edhe është një në anën veriore, si thua, ose veri lindore është mbi vendosur paksa mbi thesariosin. Po. Edhe ka një gjithë bukur se kjo lloj bazilika, jo vetëm është e shekullit 6, më thënë hapat e para, por edhe stili, forma, e shikojmë edhe madhësia e saj. Edhe madhësia e saj. Gjendet në të gjithë këto territore, kaq e madhe. Mbase duhet ikim në Harapaj që është akoma më mbase. Shumë më larg, me Pirin. Po, edhe karakteristikat në vërtet e Pirit. Sidomos salla që kemi vendosur neve këtu për shkak sall me përmasa më të mëdha deri tek apsida, po, nuk mund të gjendet. Nuk mund të gjendet. Po, po, është një nga karakteristikat kryesore dhe vërteton tamam si edhe kufizimet e nefeve, po, njëri nga njëri tjetri, si edhe mbetjet e kolonave cilindrike. Po, akoma që akoma janë edhe janë të padëmtuara. E bukur se fakti që janë kolonat është vëresh, është një karakteristikë që ka zona e Hipirit edhe kjo zona po themi popullsinë që ta mbush po tër këtë sallë. Këtë sallë që jo se po se nuk do të mendojmë se janë vetëm 2-3 veta, kjo do të mbushet me gjithë popullsinë. Po, po. Dhe na dikon për të kuptuar që Hipiri në një fazë, në një periudhë historike ka vazhduar. Edhe pse u zhvendos në Mesopotam, si qendër, por përsëri banorët nuk e braktisën në këtë periudhë. Jo, nuk braktisin derisa me shumë mundësi deri në shekullin 15 akoma duhet ishte akoma e hedhshme edhe sot shikojmë vetëm ato që kanë ngelur Renoja të sepse ishte edhe shumë nostalgjik për madhështinë që kishte kryeqendra e Pirit. Po, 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 vetëm kryeqendra, po një bazilikë tamam e madhe që u dukte nga gjithë krahët edhe kush vinte, edhe kush do vinte nga kanali Kurfuzit edhe nga rrugët. Pikë dominante. Pikë tamam dominante e qytetit. Ky ishte një historik i shkurtë i këtij qyteti dhe i objekteve të tij të kultit. Do të ishin kazmat e arkeologëve që do të nxirrnin në dritë rënojet e tyre, duke shënuar fillimin e epokës së studimeve rreth historisë kishtare të Fojnikës.